Përshëndetje, po fillojmë pra tash me ushtrimet numerike nga kapitulli i induksionit elektromagnetik. A do të marrëm disa detyra, do të zgjedhëm, disa do të sqarojmë vetëm qysh zgjidhen shpejt e shpejt, në që pastaj ju këtu i qitni në rezultat. Pra, detyra e parë është pra teksti detyrës pra një bobine cila ka 250 dredha, një trajtësisht zmadhohet induksioni magnetik prej B1 0.1 Tesla deri në B2 0.5 Tesla gjatë kohës delta të 0.1 sekond. Pra sa forcë elektrolëvizore indukohet në bobin kur secila dredhë e rrethon sipërfaqen 6 cm katror. Unë qëllimisht e mora këtë detyrë për arsye se kjo sipërfaqe neve nuk na figuron. Për shembull, e kemi një bobin kështu. Kjo është një bobin. Dhe kjo bobin e ka numrin e dredhave këtu në vete. Pra, këtu që ky numër i dredhave është pra 250. Dhe cila është sipërfaqja? Është sipërfaqja ballore e bobinës. Prandaj këtu e kemi këtë fenomen që është mund trajtuar që se ja 6 cm katror, me shëndruar në sistemi ndërkombëtar të njësive 6 herë centi 10 në minus 2 metër në katror, është 6 herë 10 në minus 4 metër katror. Pra, këto kur e zavendësojmë tash në detyr, duhet të zavendësojmë si pas sistemi ndërkombëtar të njësive. Që të dy, krejt këto detyra të induksioni fushës magnetike, do t'i zgjedhëm si pas dy relacioneve kryesore, për shembull janë relacionet tek forca elektrolëvizore epsilon që ka qenë minus n delta phi thyë për delta t dhe relacioni epsilon borëze me minus l delta i thyë për delta t. Pra, krejt të relacione faktikisht mbështeten në këto dy relacione, apo edhe te forca elektrolëvizore që ka qenë B, L, herë V. Pra, induksion, gjatësi edhe shpejtësi. To kemi mësuar edhe më herët. Pra, në këtë rast, me që neve po na figuron induksioni fushës magnetike, ju kujtohet që kjo fi ka qenë e barabart me B, herë S. Pra ndaj, me që këto kemi delta fi, cilla masi tash po në ndryshën? Po në ndryshën që kjo delta B-ja dhe që delta fi, e shkruajmë si delta B herë S. Pra shifni kjo sipërfaqe tash na del në relacion këto. Forca elektrolëvizore epsilon është barazë me minus N vija thyrsës, e marëm tash në vend të delta fis, e marëm e qesim që të së përpara këtu, herë delta fi, po që delta fi e marëm, në vërtet këto delta bën, e marëm si vlerë të bëne, minus B2. Thyë për delta T. Pra ju kujtohet kërë kërë mësu ligjin e Faradet, është pra forca elektrolëvizore është e barabart me shpejtësinë e ndryshimit të fluksit në njësi të kohës, ka qenë pa në, por tash për me rrit një forcën elektrolëvizore, duhet ja shtojmë numërin e dredhës, qyshe kena përmen klasë, pra kemi 250-500 dredhë, varsisht prej numërit lojt të bobinës, por aja që ka është më rëndësi është që kjo delta t-ja që duhet me qenë shumë e madhe nëse dëshirojme që të kemi pra forcë elektrolëvizore të madhe. Nëse kjo lëvizje është e vogël, që në këtë detyrën tonë është bajag e vogël, atëherë kena me pas një forcë elektrolëvizore të vogël. Pra ndaj tash në kam betë vetëm me zavendësu vlerat, pra forcë elektrolëvizore është e barabart me minus nën. E kemi 250 herë vija thyrsës, nëja, tash e kemi sipërfaqen, e kemi 6 herë 10 në minus 4 metrë katror, e marëm tash në flapën këtu, e kemi 0.1 tesla, minus 0.5 tesla, thuje për kohën 0.1 sekund. Forca elektrolëvizore është barazme. Pra, e kemi këtu vlerën e shumëzuar 6 herë 250, dhe më thonë kemi minus 1500,
herë 10 në minus 4. Tesla metër katror është Weber. Hajde të shkrymi këtu një potes tjetër. Është minus 0.4 Tesla herë metër katror, thuje për 0.1 sekund. Ky minus me këtë minus bohon plus, edhe jetë forca elektrorevizore epsilon barazime me 1500 herë 10 në minus 4 herë 0.4, 0.1 është 4. Tesla metër katror, kjo është Weber. Weber thuj për sekund është volt. 4 herë 1500 është pra 6000, pra kemi 6000 herë 10 në minus 4 volt. Ky rezultat që shi kom të regu, pra nuk gudzën të lehet në kësa forme, por duhet më shëndru në një blerë matë vogël, dhe këto e shkruemi pra duke ikme presetore 1, 2, 3, 4, dhe një 0 për para, pra mund të shkruat kjo si forca elektrolivizore epsilon, barëzime, 0 presje 6, herë 10 në forqin e 4, herë 10 në minus 4 në kemi këto në detyr, volt, këto thjeshtohen edhe jetë forca elektrolivizore 0.6 volt. Pra kjo është detyra e parë e cila mund të zgjidhet në kësë forme. Do të vazhdojmë tash me një detyr tjetër, po që këtë detyrën e dytë nuk do të zgjidhet se është e lehtë, pra do të marrëm këtë detyra e dytë. Të detyra e dytë e kemi tekstin e detyrës jo lexon atje në tekst dhe kjo detyrë punohet me relacionin e forcës elektrolivizore V herë L herë V sepse këtu po kërkohet shpejtësia me çka është e barabartë dhe kur pjeshtoni me B herë L epsilon thye për BL është e barabartë me V dhe pastaj i zavendësoni vlerat këtu ju del relacioni atje pra ju del detyra e saktë. Por unë këtu kom zgjedhur që ta punojmë tash edhe detyrën e tretë, e cila në tekstin këtu është gabim, diçka nuk në e kanë zgjedhur bashkë si mas si duhet, përndaj unë e kom shkrua tekstin e detyrës këtu, por ju mundi me provu edhe vetë në shpe atje, kur e provu një detyrën, keni me vërtetu edhe ju që me këto të dhona nuk mundet me dalë rezultati atje që është pra 8 mV. 8 mV, po del 0.6 dhe 6 mV, unë dhe të marrë një mundësi këtu që shka mundësi të gjindit këtë detyrë, pra kemi edhe një këtë detyrë që cila punohet me forcën elektrolivizore minus L delta I thuj për delta T, pra delta I thuj për delta T, sepse të dhonat janë të tila që t'i lexojmë tekstin, të njësohet forca elektrolivizore e vetë induksionit në bobin, koeficienti i vetë induksionit i të cilës është 0.8 mH. Pra L-ja është 0.8 mH ose 0.8 herë 10 në minus 3 Henry. Të këthemi pra me nëherë në sistemi ndërkombëtar njësive, nëse të njëtin bobin, intenziteti rrymës elektrike bie një trajtësisht, prej i në 2.5 amper, dhe në i 2, pra 2 amper. Pra për me konë kë, detyra në faktik është që kjo vlera e 2.5, 2 dhëtë me qenë 8 amper. Pra, dhëtë me qenë njona për i tyre, pra dhëtë me qenë ndryshimi, dhëtë me konë 8 amper. Pra që për marëm këto dhe kur të zavendësojmë hap pas hapi detyrën, do të shifni edhe ju, pra që kjo është 8 amper. 8, këto kemi këto 8 amper. 8 amper. Dhe do të shohim tash këto çfarë rezultati ka më në dalë i kësaj detyre. Pra, i zavendësojmë tash këto vlera në formul, pra forca elektrolivizore epsilon është barazim me minus lën e kemi 0.8 herë 10 në minus 3 Henry bie thjesht
e shtimin klapa sepse kemi një ndryshim të rrymës elektrike, pra I2 minus I1. Tashpe kuptojmi që ke delta I që tu është I2 minus I1. Edhe veç po i zavendësojmë pra direkt. Pra kemi 2 amper minus 8 amper thyë për kohën të pra mrena së cilës bëhet ndryshimi është 0,6 sekund. Epsilon është barëzë me minus 0,8 here 10 në minus 3 Henry dhja thyësës minus 6 amper thyë për 0,6. Pra e kemi këtu sekund. Që kemi këtu tash të matutje, tash që kjo minusi me minusi bëhet plus, edhe tash prapë e kemi të njëjtin fenomen 10, fakti kështu është 0,8 herë 10 në minus 3, henri amper për sekundë është pra krejt volt, dhe herë 10 volt, 10 herë 8 bëjt 8, pra epsiloni është barëzë me 8 herë 10 në minus 3 volt, ose barëzë me 8 milivolt, sepse 10 në tretën është pra vlera mili. Unë tash këtu ko ma që të zavendësim që të ndrem të rrymës elektrike, ose ka mujt me gabu ndo një vlerë tjetër, por me këto të dhona, unë qëllimi është e mora këtë detyrë që ju mos më ranë në i farë depresioni pëse nuk po më dele rezultati, se ku është detyre thjesht, nuk është ku me di që farë problemi në ta, po sa për ilustrim kështu e mora qëllimi është që detyrë, e kemi pastaj detyren tjetër, kjo është detyre tretë, ta është du të mora ma te për mes sërimit të detyreve, që mos të humbëm shumë kohë në detyra, ju pastaj këtu mund të zgjeni detyra 4, është detyra dhe kjo që duhet të gjindet pra vlera e forcës elektrolevizore, pra është e njëtë, vetëm këtu është një pojent, një farë, pra detyra 4, këtu në është e dhëndë pra vlera 2,2, thot kështu një elektrike intensiteti ndrën nga me shpeci 2,2 amper, thyë për sekundë, dhe për mos më hutua ju, amperi është njësi e intensitetit, pra delta I, kurse sekonda është njësi e kohës delta T. Përëndaj, këtë jo mund të më shkruo si 2,2, dhe ato me shenën negative, sepse bot një ndryshim, një që kërë e zavendësoni në relacion në epsilon barëzë me minus L, delta I këtë për delta T, që 2,2 shenë me nëherë e zavendësoni tek induktanca këtu që koeficienti i vetë induksionit 0,2 dhe mund të gjeni detyrën me nëherë. Pas të e këtu kemi një detyrë tjetër përcaktuat prapë shpejtësia me të njëjtin relacion ma herët. Kemi tash detyra 6, edhe kjo është detyrë, dhe më thonë që punohet pra detyra 6 me forca elektrolevizore BLV, i zavendësojmë vlerat dhe gjejmë çfarë forca elektrolevizore. Pastaj kemi detyrën e 7. Këto të sqarojmë pak të relacioni pra forca elektrolevizore barëzë me minus n delta fi. Pra punot me relacionin këto delta fi thuj për delta të. Këtu duhet me u gjithë delta të barëzë me pikpyet ose koha të. Mëst ga bojmi, tash këtu me e qitë minusin këtu, sepse kërë e gjojmi për shemëll të gjojmi kohën delta të, epsilon delta të, barëzë me minus në delta fi, sepse delta të me delta të thjeshtohet, pjeshtojmë pas shtaj me forcën elektrolevizore dhe delta tëja barëzë me, nuk guxojmë tash me e qitë këtu minusin, sepse fizika nuk është matematik, nuk në lejon me pas kohë negative, pra na momentin kërë lëshojmë i orën me kryu një punë, ora ecë për para, mrapa, hala, nuk kemi zbuluar o tim në kohë, me gjithë se bëllë po përpollet, pra kohë negative nuk kohë, dhe këtu neve në interesën vetëm koha e levizjes, pra, ose ndryshimit të vijave të fushës magnetike, sa ka qenë në mënyrë që me qenë forca elektrolevizore e vlerës e caktuar. Detyra 7,
Pra dhe detyra e teta është e ngjashme, këto të tjera detyra kur dalim te rryma alternative do të sqarojmë pra në kuadër të rrymës alternative, pra prej orës tjetër fillojmë pra me rrymën alternative. Kështu që ju përshëndes dhe shihemi, dëgjohemi herave tjera.